Presidenti i vendit Ilir Meta ka refuzuar emërimin e Skënder Gjinushit në krye të Akademisë së Shkencave. Në dekretin e publikuar ditën e sotme, thuhet se Presidenti i Republikës ka kryer një vlerësim gjithpërfshirës të kuadrit të kushtetues, jurisprudencës kushtetuese si dhe bazës ligjore që rregullon veprimtarinë e Akademisë së Shkencave. Presidenti Ilir Meta ka refuzuar dekretimin e Skënder Gjinushit në krye të Akademisë së Shkencave. Meta publikoi sot dekretin për refuzimin e figurës së tij në këtë institucion. Në argumentin e tij mbi arsyet e një vendimi të tillë, kreu i shtetit thekson se është kryer një vlerësim gjithëpërfshirës në kuadër të kushtetutës, jurisprudencës kushtetuese dhe bazës ligjore që rregullon veprimtarinë e Akademisë së Shkencave. Sa i takon praktikës së ndjekur për zhvillimin e zgjedhjeve për kryetar të Akademisë së Shkencave dhe paraqitja e kërkesës për emërim nga Presidenti i Republikës në refuzimin e kandidaturës, Meta vlerëson se ka qenë vetëm një kandidat në gardh. Ndër të tjera, në arsyetim thuhet se akademiku Gjinushi dorëzoi kërkesën për kandidim, ndërsa mbante ende funksionin e kryetarit të Partisë Socialdemokrate. Kërkesa për kandidimin e akademikut Skënder Gjinushi është paraqitur me shkresë të protokolluar numër 89/15 protokolli datë 10 maj 2019. Arsyet se në këtë proces kandidimi janë paraqitur nga akademiku Skënder Gjinushi edhe shkresa për dorëheqje nga funksionet partiake, dorëheqje e parevokueshme nga funksioni si kryetari i Partisë Socialdemokrate, thekson ndër të tjera Presidenti i Vendit Meta. Personat që kanë funksione të larta administrative dhe politike nuk mund të kandidojnë për të zgjedhur anëtar të rregullt dhe të asociuar të akademisë gjatë ushtrimit të këtyre funksioneve. Statusi i antarit të rregullt të Akademisë së Shkencave nuk mund të ushtrohet paralelisht me kryerjen e funksioneve drejtuese të larta në parti politike. Kjo dorëheqje nuk e justifikon faktin që shpreha interesit për kandidim e paraqitur në cilësinë e antarit të rregullt të akademisë me datë 10/05/2019 rezulton të jetë ushtruar në kushtet të papajtueshmërisë dhe ndalimit ligjor. Rezulton se procesi zgjedhor i zhvilluar me datë 24/05/2019 në Akademinë e Shkencave për zgjedhjen e kryetarit të Akademisë së Shkencave paraqet probleme të theksuara ligjore. Kjo gjendje palishmërie bën të pamundur që Presidenti i Republikës të ushtrojë kompetencën e tij të parashikuar në nenin 92.g të Kushtetutës për të emëruar kryetarin e Akademisë së Shkencave, thuhet në argumentin e kreut të shtetit për refuzimin e akademikut Skënder Gjinushi në postin e kreut të Akademisë së Shkencave.